po merë mirë që edhe Zoti Musaj I përmeni elementet e edukimit që janë, menoj që janë kyç në këtë, për këtë qështje. Sigurisht që respektimi drejtave të njeriut është bazike e cila na duhet të kemi në shoqërin tonë, për kurikulat në nivelin tonë shtetëror, sigurisht duhet të keni qasje ndryshe. Unë e shpesh herë dhe përvojës thamë në për institucionet shkollore, e thamë që nevoja tona në Kosovë janë që të ndërprehet arsimimi, po të zhvillohet shumë pjesa edukimit. Nuk na duhet të mësojmë alfabetin, para se të mësojmë qysh mi respektu njën e tjetrin. Absolut nuk na duhet të mësojmë në virsh, për derisa na nuk dim çka është me respektu drejtën e se cilit. Pastaj kemi shumë elemente tjera që na përmes programeve tona të organizatës ballafaqohemi në për zona të ndryshme ku familjet jetojnë në varfëri të skajshme, edhe ti prej atyne nuk ki çka pret tjetër veç prodhim dhunës. Gjendja ekonomike që është në Kosovë është një element I cili prodhon dhunë. Dhe me të thotë drejtën, unë sot edhe dje kur e morra ftesën, u konsultova me disa bashkëpunëtorë tonë që I kemi përmes organizatës dhe nuk gjithë këto vrasje që ka ndodhur deri më tani, do të thonë nuk e kemi asnjë hulumtim që është e metë nështë edhe shoqërisë civile, po dhe gjitha institucioneve nuk e kemi asë një hullumtim pse ka ndodhë, pse po ndodhen. Se personat cilët e kryjnë vrasjen, sigurisht që edhe ata kanë problemet e tyre që vinë derit ajo pikë. Nuk vjen prej, ndoshta prej një gjendjes mirë ekonomike, ose shëndetsore, ose një luksit që qohet edhe thot po e largoj prej jetë një person, e aqë ma shumë personin e dashur. Po sigurisht, edhe nëse gjitha tjera ti ka, problemi psiqik I tina egziston aty në momentin që ai e bën një veprim tjil. Që që pjesa edukimit menoj që duhet të filloj qysh në femerin e hershme. Dhe pastaj na e dim gjithë në përshka kemi kalu ndër shekuj. Këtu jënë besoj që pasoja të femeris tonë. Po. Nëse ne e rrisim një fëmi, une deshta do të mundër lidhë me femerin e hershme, sepse është pjesë specializune e organizatës tonë dhe personalisht e imja, dhe nëse ti gjatë gjithë kohës një fëmi e kritikon, shkakton dhunë, e ngrit zërin, i japu shqim me dhunë, e vendosë në gjumë me dhunë, si kime pri që ajtë bëhet një të ndikojnë në një shoqëri patësore ose të tjetë antar I shoqëris dhe të edukohet në aspektim në poqe, në edukimin e poqe. Kështu që pasojat janë nga femeria jonë dhe sigurisht që nështë shteti, po flasë, nuk është që sështë të punun këtë drejtim, po duhet bëhet ma shumë edhe duhet të ndrohet qasja, duhet me pa nevoja që ka duhet bëhet. Ne jemi gjithë kësaj situatës që e shohim gjithë do ditë vetëm gjatë rrugëve sa motelet janë të ndërtume dhe shteti I lenë të lira. Jemi gjithë të faktit e shohim për gjithë do ditë kur në përqendrat për punë sociale njerëzit shkojnë kërkojnë ndihmë dhe aty edhe shërbimet që I marrin, do më thonë, janë shumë të kufizune. Janë shërbimet e kufizune, janë financat e kufizune në përqendrat për punë sociale. Personi, për shambull, I shkaktohet dhunë familje, I drejtohet qendrës për punë sociale, ku shkon aty a je manë 42 orës sonë e manë nësë policia, edhe ku ka më këthy? Që Zoti Musa e përmeni maheret, ndarja e pronës, do më thonë, nona prapë ka më këthy të personit, ose që ka dhunu ma herë, do të më këthy se s'ka ku që ndrën. Edhe gjithë këto elemente, ne mund me pasë shumë emisione, me bo, me dite, me mund, dështa, po jënë elemente bazike cilat ndikojnë që dvjen diri të këto situata. Gjeraldina,
I than disa prej arsyeve, disa prej shkaktareve që munden me qenë pjesë mbase që shtyhen deri tek këto raste që realisht janë fatkeqësi edhe janë vrasje të rënda, siç e tha edhe zotri Musa. Ti cilat mendon që mbase janë disa nga arsye, disa nga shkaqet, pse po ndodhin këto raste që nuk janë fare të ralla? Unë do të kisha fillu pak më ndryshe. Si para, është një arsye shumë e dhëmshme kjo që na ka pru sot bashk. Do të kisha shfrytzu rastin me shprengushli me